Fenomeni Shkodran Louise Ailey nuk ndalet se sjelluri momente të ëmbla dhe plot humor nga përditshmëria me vogëlushen e tij, Luna Mari. Së fundmi, këngëtari ka publikuar një video që ka bërë menjëherë xhiron, ku shihet me të bien në një qendër tregtare në sektorin e lodrave për fëmijë. Vogëlushja e vogël ka marrë të gjithë vëmendjen teksa shfaqet mes raftesh plot me arusha, por në pak sekonda arrin t'i kthejë të gjitha përmbys, duke krijuar një pamje sa qesharake aq edhe të ëmbël. Në video duket Luna, e cila me gjithë pafajësinë dhe energjinë e saj, rrëzon një nga një arushat prej pellushin nga raftet, ndërsa ecën mes tyre sikur është në botën e saj të lojrave. Louise, i cili njihet për humorin e veçantë dhe ironinë që e karakterizon, nuk ka lënë pa bërë një shaka, duke e shoqëruar postimin me mbishkrimin: "Sistemojmë rafte në shtëpiat tuaja. Na kontaktoni." Një fjali që e kthen gjithë situatën në një moment gazmor, sikur të ishte një shërbim i ofruar me të gjithë seriozitetin. Ky detaj ka bërë që ndjekësit të shpërthejnë në të qeshura, sepse përveç lojës së Lunës që është shumë tipike për moshën e saj, edhe mënyra se si Louise e ka paraqitur këtë skenë tregon aftësinë e tij për ta kthyer çdo moment të zakonshëm në një skenë argëtuese. Nuk është hera e parë që artisti nga Shkodra ndan situata të tilla të përditshme, duke treguar se përveç sukseseve në muzikë, ai po shijon edhe një rol tjetër shumë të rëndësishëm, atë të prindit të përkushtuar dhe plot humor. Për shumë prindër, kjo video është një pasqyrim i realitetit të përditshëm me fëmijët e vegjël, të cilët në çdo moment mund të bëjnë rrëmuj, por njëkohësisht dhurojnë edhe buzëqeshjet më të sinqerta. Për Louise Ailey duket se çdo situatë me Lunën është një skenë e vogël dashurie dhe hareje që ai zgjedh ta ndajë me publikun, duke e afruar edhe më shumë me njerëzit që e mbështesin. Ky moment i ëmbël me të bien jo vetëm që ka sjell shumë të qeshura, por edhe ka treguar edhe një herë anën më njerëzore dhe familjare të Louisit, duke e bërë atë edhe më të dashur për publikun.